Nëna shqiptare lindin djem për të punuar për botën dhe e kështu më ka ndodhur edhe mua, kështu shpret publiciste, shkrimtare dhe studiuesi Njole Jean-Zef Përgega, i cili jeton për 25 vitesh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ai flet për çështjen e emigracionit duke konsideruar një plak të madhe për shoqërinë shqiptare. Nënat shqiptare po lindin djem me punu për botën. Unë për shkak kam lë aq pjata në Amerikë saqë po të ishin pllaka, kam thënë që do të kishte shtruar gjithë trotuarat e Shqipërisë. Edhe kam lë aq kazana si po të ishin me i këthy në La Marina, do t'i kisha mëllu gjithë shpite e tërmetit në Shqipëri. Unë do t'i them diçka, kam botuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës 35 libra dhe kam bërë 45 dokumentare televiziv mbi historinë e shqiptarëve të Amerikës. Është një histori e pa shkruar, e pa dokumentuar, çka që e ven kombin në një bëshllëk të madh. Këtu thonë do t'a shkrujmë historinë e Shqipërisë. Historinë e Shqipërisë le ta shkruaj kushdo, po jo historinë e shqiptarëve në Berbot. Këtu janë rreth 3 milion, në Shtetet e Bashkuara janë 1.200.000, në të gjithë botën janë 25 milion shqiptarë. Njeriu në Shqipëri është tez partie, ndaj ka humbur shpresa dhe besimi dhe shqiptarët nuk e shohin të ardhme në vendin e tyre, shton Përgega. Partie, tesa partisë është librez pune. Nuk e mban në asnjë shtet botës menin njeriu tek partia. Ç'është sekretari i partisë? Edhe kamrat shkojnë për shkakun tek opozita, kryetari i partisë, ç'është kryetari i partisë? M'fal. Kamra dhe televizionet, media duhet të shkojnë tek deputetët, tek senatori. Atje do ta kërkojnë. Ti ja ke dhënë votën senatorit, ja ke dhënë votën kongresistit, ja ke dhënë votën deputetit. Atje duhet kërkuar llogori. Pse problemet nuk ecin? Jo tek kryetari. Sipas dhënave zyrtare të Instat, gjatë dekadës së fundit janë larguar rreth 8000 shqiptar duke patur mjaft probleme për vendin, sidomos në mungesë të krau të punës.